Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parrotlla. Prishtina International Film Festival sapo ka mbyllur si parën e tij në edicionin e 10 të tij. Është një arritje shumë e madhe për qytetin e Prishtinës që të ketë një festival të tillë të filmit dhe për të folur për këtë, sot kam të thirrur drejtoreshën e këtij festivali, zonjën Vjosa Berisha. Mirë se erdhe, Vjosa. Mirë se gjeta, Ida. E kemi gjetur kështu fiks në edicionin e 10, jubile. Do e festojmë, do e shohim dhe në gjithë e mërë. Pa tjetër. Së pari urime, që keni 10 vjetë për pjekje, të më dha për të sill festivalin e filmit në Prishtinë, personalisht nga bisedat që kemi pasur e të njohë vështirësit, me gjitha të ishte një sukses. Po, është e vërtit, sa po e mbyllëm festivalin dhe tani pak jemi liru një farë mënyre, sepse ikën mysafirët e huaj që i kishim në festival, gjithë ishin të knaqur, filmat që u treguan u pëlqyen, kishim shumë aktivitete, kishim involvim jo vetëm të audiencës që ishte në numër të madhë, por kishte edhe shumë prej filmbërësve që arritën që t'jenë në workshope, në aktivitetet ndryshme, të marrin atë që ofruam, andaj ndihemi të gëzuar që përfundoj me sukses një edicion, si të themi, i cili nuk e ka kuptimin vetëm të çdo edicioni, po është një edicion jubile, shënon një dekadë dhe për ne është shumë e rëndësishme që ta mbyllnim një dekadë me suksese. 58 filma pjesëmarrës me 5 premiera botërore. Çfarë të kur e dëgjon, domethënë si numër, çfarë shihet të lë? Po, në fakt festivalet vlerësohen nga premierat, nga numri i premierave që sjellin. Aty edhe shihet prestigji i çdo festivali, do të them ku qëndron, sa ka arrit, sa mund të bëj e kështu me radhë. Sa i rëndësishëm për ne, është për ndërkombëtarët. Patjetër, po për ne ishte e rëndësishme që në këto 58 filma arritëm sjellim mas pari 5 premiera botërore, po pastaj edhe 14 premiera regionale. Kjo është shumë e rëndësishme thuhet, sepse në një region ku ke Sarajevën, ke Sofia International Film Festival, ke Selanikun, ke festivale, do me thënë që janë mjaft fuqishme, të arrish që të marrësh një numër të premierave regionale, është për ne do të thot një arritje e madhe. Pra ndaj, do me thënë, është rritë besimi i filmbërzve të huaj që cilin filmat e tyre këtu, duan tjenë festivalin tonë, trajtohen ashtu si që duhet, sepse janë shumë faktor që ndikojnë atë se një filmbërës, një regjisor, një producent apo një distributor vendos të asjel një film të vetin në një festival të marri pjesë. Në basë e përmende, do më thëmë, pri Film Festi vjen me njëherë në basë festivalit të Sarajevës. Në fakt jemi para, pra ndaj është kjo signifikante kjo që e ceka, sepse si kur t'ishim brapa, do mërnim gjithë premierat pa problem, por nuk do kishim këto regionalet. Tani, ata janë basë nesh dhe në fakt aty është bënë një konkurencë. Kjo konkurenca e vogël, se unë nuk mendoj që ne mund të konkurojmë me Sarajevën, ajo ka 24 vite që bëhet, është një festival shumë i madhë, me përmasa shumë të mdhaja, ka sjellë shumë mysafir, shumë risi, mirë po ne jemi aty që në atë relacion, do me thënë jemi të dytit në këtë region, mund të themi që po ashtu sjellim mjaftë mysafir të rëndësishëm, nëse flasim në kuadrë të Kosovës, jemi festivali vetëm që gjdo vit kemi sill nga një Oscar winner në Kosovë. Këtë vit Vanessa Redgrave. Po, pra. Edhe Lucinda Coxon. Edhe ajo ishte një risi, pse pikërisht zgjedhja një skenariste? Ajo në fakt ishte vitin e kaluar këtu. Erdhi, prezentoj, ishte pjese juris evropiane të filmave. Është një skenariste shumë e arritur, sigurisht ka bërë skenarin në filmi shumë të njohtur, duke marë parasysh që ne në programin tonë kemi edhe programin jo garues të filmave LGBT. Ne e kishim atë në Kosovë edhe vitin e kaluar edhe këtë vit që të kontribonte edhe në debatet që kishim bënim, që organizuam lidhur me çështjet, do me thënë për shembull këtë vit kishim filmi dhe empatia, apo atë se si trajtohen këto çështje dhe sa ndihmojnë
filmat që të ngrisin vetdijen sa i përket grupeve të marginalizuara e kështu me radhë. Kështu që Lucinda është një mikeshe festivalit që ishte vitin e kaluar dhe normalisht nuk hezitoj që të kthehet sepse kaloi shumë bukur vitin e kaluar dhe këtë vit na erdhi edhe me disa gjëra tjera, mbajti një workshop për skenar me studentët e Fakultetit të Arteve, kishte debatet të ndryshme, mori pjesë në debatin e LGBT, se kështu me radhë. Edhe pastaj kemi dhe Vanesën që është një arritje, besoj, shumë e madhe, jo vetëm personale, po edhe filmit. Po, atjetër Vanesa, tani është një ikon, një mikesh mas pari e festivalit që ka qenë këtu në vitin e parë, dhe unë këtu dua ta spjegoj pak ndoshta një histori, sepse emisionit Parrotlla i duhen këto informacione sigurisht, dhe unë do të kisha pas dëshirë që të ndaj me ty. Vanesa nuk është vetëm mikesh e festivalit tonë, po është mikesh e gjithë komunitetit artistik të Kosovës, sepse ajo ka fillua aktivitetin këtu shumë herët, do me thonë. Kur flasë shumë herët, duhet këthejemi në vitet 98, kur Vanesa ishte në Sarajev, dhe një grup aktorësh nga teatri Dodona këtu, Kosovë, përfshi edhe Fatosin, që është drejtori artistik i festivalit, ishin në Sarajev për një festival të teatrit. Dhe atje shumë rastisht u takuan me Vanesën, ajo u interesu për Kosovën, edhe në atë kohë këta i bën me dije asaj që në një fabrik që ndodhe i mu jashtë Sarajevës, fabrika e Coca-Colës, ndodheshin me mira refugjat nga Kosova, që ishin të ngujuar aty, po jetonin në kushtet mërshme, mirë po, ishin aty për shkak situatës që ishte e tilë. Po, Vanesa vendos pa ezitu fare që të shkoj të vizitoj këta refugjat, dhe në atë ku ka shku bashkë me ekipin e teatrit, kanë vizitu sigurisht refugjatët dhe filloj apelet e veta se qëfar mund bënte për të ndihmu Kosovën. Në vitin 99, kur ne ishim në Maqedoni refugjat, ajo erdhi që të vizitonte komunitetin artistik. Në atë ku shumica e aktorve, artistve të Kosovës, filmbërzve sigurisht, skenaristëve, gjithë punëtorve teatrit e kështu, ishin të pozicionuar ose në kampe, ose dikun në përshtëpia në ohër e strug. Dhe atë ko, një grup aktorësh edhe regjisorësh u mblodhën bashkë dhe krijuan Dodona in Exile. Dhe filluan bënin shfaqje që t'i argëtonin fëmit në për kampe. Do me thëmë bënin shfaqje me kukla, bënin kështu gjëra ad hoc që mund bëheshin, i bënin në atë karrocën e mbrapë me të një kamionete dhe kjo funksiononte si teatr në për kampe. Kur erdi Vanesa që e kuptoj që kjo pëndote, pikërisht kishte në atë ko atë shfaqe e kishte bërë regjina, po të themi kështu, e kishin improvizuar Fatosi me aktorët, eftuan Vanesën që ta shifte, ajo shkoj, po kërkoj që t'luan të vetë. Dhe mund të imaginosh një aktore e kalibrit që ka marrë Oscar, BAFTA, e qësë ka marrë, ka bërë gjitha të filma, t'luaj in the back of the truck, do me thënë, në karrocën e një kamionete, t'luaj gjyshen. Me një tekst improvizuar, thjesht vetëm për të bërë ata fëmi refugjat në kampe që të qeshin, apo të harrojnë dhimbjen pak minuta. Shë që për neve është shumë emocionale gjithë ky rrugëtim së bashku. Dhe pastaj në shtator të vitit 1999, Vanesa vjen dhe fascinohet me shpejtësinë që arritën refugjatë të Kosovës të kthehen prej luftës edhe të kërkojnë që të vinë, madje edhe pse i kishin gjitha shtëpitë djegura apo kishin problemet situata ndryshme. Që një gjej tashme. Në atë kohë unë mbaj mend që në një moment, ndoshta edhe mund të mos e kesh si informacion, u bllokuan kufijt nga numri i refugjantëve që donin të futeshin. Dhe kjo i erdhi si ide që të realizonte një festival të cilin e quajti The Return,
Fatosi, po, rikthimi. Fatosi ka qenë atë kohë si drejtor artistik, si ndim si vanesës në gjithë këtë organizim, bashkë me profesoren Ver Petrovcin e një ekip tjetër shumë të madhë, do me thënë. Unë atë kohë isha punëtore UNICEF-it, ndërko Vanessa ishte edhe ambasadore UNICEF-it, kështu që na lidhe i puna të dyve që të punonin me fati të... ju bashkoj. Yeah, ashtu. Edhe u realizua i festival me shumë sukses, sepse ajo soli emra shumë të rëndësishëm nga teatri, nga muzika, nga filmi, që të vinin këtu edhe të bënin apel dhe tjepnin edhe të holla e kështu me rap. Në vitin 2009, kur ne, 2008 në fakt, kur ne vendosim që të fillonim festivalin, ishte momenti kur Kosova u shpall shtet, dhe ne menduam duke shëtit në për, duke vizituar festivalet ndryshme, si Sarajevës, si Berlinit, i Kanës, e kështu me radhë, ne e pam të arsyshme që do t'ishte një shembull shumë i mirë edhe për Kosovën, si shtet i ri, që t'kishte një festival si që si që kishte Bosna, do me thonë si festivalin në Sarajevës, po Bosna është më specifike për shkak si se... Si vend post-konfliktual i Jugoslavisë. Sa i ka promovu shtetin dhe qytetin e Sarajevës a i festival dhe sa i ka ndihmu, do me thonë atë. Dhe për ne kishim një vizion që kjo ishte e nevojshme dhe e duar edhe për Kosovën, kështu që fillum organizimet e gjitha dhe eftuam Vanesën që të vinte, sepse normalisht derisa ne u organizuam, planifikoj që të fillonte në vitin 2009 edicioni parë, u organizuam që të aftonim atë që të hapte festivalin, se përkonte me 10 vjetorin e festivalit rikthimi apo The Return. Ajo nuk hezitoj, na e shtyu hapje ndikun për 4 muaj, sepse në momentin, në momentin që ne donim të bënim, do me thënë, ne planifikonim të bënim në qëshor, asaj ndodhë një aksident i të mërshëm, që i vdiq vajza, që është aktore njohur ka qenë, i vdiq në një aksident në skim, në muajin mars, dhe ajo ishte në situatë shumë të keqe, nuk vinte dot në qëshor, kështu që erdhin shtator, e hapi me ne festivalin, ne e shpallëm që tjetë ajo presidente e nderit e festivalit, dhe sigurisht gjatë gjithë këtyre viteve, ajo i ka ndihmu festivalit në një mënyrë apo tjetërën, duke sjell emra, duke e promovuar, po tani, mbas 10 vitesh, vendosi që të vinte dhe ta shifte edhe për parimin, sa mirë e të rritur. Po, edhe për parimin, edhe takoj me gjithë, ne që ajo na quan si miqë të zemrës edhe ka kalu shumë peripeti, sepse njëhet përvec si aktore shumë e njoftun, edhe si aktiviste shumë e madhe e drejtave të njeriut. Është një histori brillante, faleminderit që ndave me mua, se nuk e dia, sinqerisht nuk e dia. Patjetër, se aty është domethënia e kësaj, sa e rëndësishme është për ne ardhja e saj në Kosovë. Një mikesh shumë e madhe shqiptarëve, domethënë dhe i heqim kapelen. Por përveç Vanessa Redgrave, në 10 vite keni pasur edhe shumë emrat të tjerë, dhe më thënë të Oscar winners, apo të shmimeve globale të tjera. Kemi pas emra si nga regioni, ashtu edhe nga vendet ndryshme të botës, për shemë mund të cek që vitin e kaluar e kemi pas skenaristin dhe regjisorin Paul Haggis, që është i njoftun për shumë filma dhe fituesi dyfisht i Oscarit, ishte një personalitet i jashtëzakonshëm. E mira e gjithë këtyre mysafirëve që na vinë është se nuk e di se çfarë kanë, po është shumë vështirë të sjellim, por në momentin që vinë pastaj është vështirë të ikin. Ju lidhen me ne. Edhe kështu që edhe Paulin e kemi një mik shumë të afërt, ai ka dashur edhe këtë vit vi prap dhe të sjell edhe disa miqt vet që sigurisht miqtë e tij nuk janë emrat pa njoftun, janë emra shumë të njoftun, por ai ishte në gjirime këtë vit, kështu që ne besojmë që vitin tjetër do të na ndihmojë edhe ai që të sjellim akoma personalitete që i duhen këtij vendi, sepse ardhja e çfarëdo mysafiri është shumë domethënëse për Kosovën, sepse këta njerëz e promovojnë vendin, çojnë një mesazh, përbëjnë lajm ndërkombëtar dhe momentin që lajmi ndërkombëtar përçohet se në Kosova është vizitu nga ky personalitet,
ajo dallon prej atij lajmit politik të cilin ne jemi mësu ta kemi, apo prej atij promovimit që e kemi jashtë kufive tonë, se si dukemi, kështu që një lajm kulturor, apo sportiv, apo qoftë i një branqe tjetër, është shumë i rëndësishëm për shtetin tonë të vogël. Veç mund themi që më dhenë që kote e fundit lajme të tila pozitive ka bollë nga fusha e kulturës, muzikës, sportit ka, dhe gjitha mërat për Kosovës. Ka, pa tjetër dhe jemi shumë krenar për atë, po. Në 10 vjetë qarin tëndë, cila ka qënë sfida më e madhe? Po, ne vim si unë, si Fatosi, që është drejtor artistik, ne vim nga kjo fushë, dhe me thonë, unë jam edhe producente filmi, jam edhe profesionist e PR-it, e events manager, ka 25 vite që e bëjtë të gjërë, po, nuk... në anën tjetër Fatosi është regjisor, ka një njohurit, një diapazon të madhë të njohuris të aspektit artistik të filmave, pastaj... Prandaj edhe është drejtori artistik. Po, edhe është marrë edhe me menaxhim të shumë projekteve, si brenda kompanisë tone, kështu. Kështu që për ne, sa i përket pjesës organizimit të një festivali, ajo nuk është sfit për ne, sepse ajo është diçka që dim të bëjmë dhe prandaj e kemi marrë për sipër, që të bëjmë ashtu si duhet dhe të bëjmë njërë profesionale. Po, vështirësia këtu gjithmonë, në Kosovë është vështirësia financiare, sigurisht dhe infrastrukturore. Prandaj se... edhe një edicion e quat në Tiranë. E, ajo ndodhi në përqështje tjera, sepse në atë vit e kishim një ngërç në Ministrinë e Kulturës, nuk ishte vetëm për ne, ishte për, edhe për festivalet të tjera, të cilat pësuan po ashtu dhe nuk arritën të ngriteshin më. Për shembo, e kemi rastin me Skenën Up, e kemi rastin me festivalin 9-11, festivalin e Gjezit, gjitha këto u zhduken prej skenës kulturore në krye qytet. Dhe ngërçeve. Ndo njëherë, nuk duam të themi, ndoshta sepse unë mundohem të evitoj këtë, për ju gazetartë më më këtheni, gjithë mund të ajë viti 2015. Po ka qënë absolutisht diçka... shokuse pak. Shumë, jo vetëm shokuse, po edhe pak befasuse në kuptimin asaj që Prishtinë International Film Festival mbahet në Tiranë. Where's the point? Po, por ne e thamë, pre-fest in exile. Exact. Ashtu u qujtë dhe kuptoashtë, sepse ishte ajë viti kur... shumë qytetarë tonë të iknin me autobus në Hungari, në vendet tjera, dhe të tiken edhe kultura në exile. Si, eksperte e PR-et që je, e ke gjetur emrin shumë të mirë, në exile dhe lidhjen. E bo, e gjetur ashtu, sepse neve na shokoj shumë vendimi i ministrisë që ti zvoglon të fondet komplet, jo të gjitha eventeve kulturore, por të eventeve kulturore që ndodhin në krye qytet. Ky ka qenë, do të thonë, natë ko, të gjitha eventet kulturore që ndodhin në krye qytet në Prishtinë, i u shkurtuan fondet. Dhe kjo na bëri neve, na shokoj. Dhe sot e asaj dite, si që thash, janë mjaft festivale, aktivitete që nuk ekzistojnë më. Ne sigurisht arritëm që ta mbijetojmë atë ngërç, duke ju falenderu shumë gjërave që ndodhen, duke ju falenderu ndoshta edhe gjithasaj kampanjët PR-it që e bëm me pre-fest in exile, sepse në vitin tjetër thamë, sikur Ministria e Kulturës na jap edhe 1 euro, nëse kemi problem, sepse tani jemi të përgatitur që mos marrim prej tyre dhe do të jemi më të mobilizuar se si gjindemi, por vjen ty ai lajm një muaj para festivalit, ne i bëm, do me thoni, anulluam gjitha gjëra që ka i kishim, sepse e dinim se nuk kemi shanse që ta realizojmë si që duhet festivalin, kurse nivelin nuk donim ta ullim, sigurisht se nuk është ullë asë njëherë gjatë gjithë këtyre viteve dhe nuk do të bëjmë kompromis asë njëherë me kualitetin edhe nivelin e festivalit. Edhe pse në exile keni pasur shumë sukses, gazetat janë bombarduar me lajme nga ju. Po, aty ishte qëllimi. Sidomos nga Shqipëria. Aty ishte qëllimi. Mediat shqiptare ju kanë ndjekur vazhdimisht. Mediat shqiptare kanë ndjek, kemi pas lajme shumë edhe nga Kosova, por ajo që është më e rëndësishme për atë edicion, është bërë një apel shumë i madh, sepse ne i dërguam atë lajmin dhe sigurisht ne si festival ndërkombëtar kemi një network shumë të fortë ndërkombëtar, domethënë qoftë nga festivale, nga producent, filmbërës e gjithë me radhë,
Dhe e dërguam lajmin që festivali do të anulloj për atë vit, do të bëjë si Prifest in Exile. Në atë ko, i kanë ardhë, mos me egzageru, po mbi 100 letra si ministrit, si ne, si medjave, nga festivalet të ndryshme, nga producent, nga independent filmmakers, nga gjithë, se si mund të bëhet kjo, si mund të ndodhë kjo një shteti, që mbas 6 vitesh që ka një festival suksesshëm, ta shokoj kështu, qoftë edhe skemën e vetë, duke marë parasysh se sa përkraje e jep festivali edhe industrisë filmit këtu, sepse po t'ishte vetëm për audiencën, hajde, okej, ju mungojnë filma për atë vit, po do t'i shumim vitin tjetër. Nuk është se do t'humbin, do t'jetë një humbje që nuk rekuperohet, por për industrinë e filmit ishte një humbje e madhe, sepse ne jemi dera dhe dritarja që e hapim për industrinë e filmit që të bëjmë kontakte, të organizojmë trajnime, i lidhim me distributorët, me shitësit e filmave nga jashtë, të cilat ata shumica për tyre nuk kanë mundësi t'i takojnë, sepse është çështja e problemit vizave, është çështja e kostës për të marrë pjesë në festivalet ndryshme, janë shumë faktorë që e bëjnë, do me thonë, e shkaktojnë këtë problematikë. Kështu që mos tjetë këj festival, mos të egzistoj, ishte shokuse për industrinë e filmit në Evropë, sidomos dhe në region. Dhe ajo që na neve na la përshtypje shumë, ishte edhe letra që e mori nga vetë drejtori i festivalit Berlinit, Berlinales, të cilën e ruajmë edhe tani, sepse për neve ishte, po ajo ishte shumë do me thonë. Një vlerësim shumë i madhë. Po. Absolutisht. Përveç vështirësive monetare, po thua dhe më thënë që është dera dhe dritarja, festivali filmit është dera dhe dritarja edhe për producentët lokal, për edhe rajonal gjithashtu. Çfarë vështirësi është keni në thithjen e filmave të mirë, cilësor? Po, ajo në fakt për ne nuk është ndonjë vështirësi. Ne gjatë gjithë vitit, sigurisht me fonde vetanake, sepse s'kemi mundësi tjetër, vizitojmë festivalet të ndryshme, krijojmë kontakte, jemi në kontakt me gjithë distributorët dhe shitësit, të cilë çdo vit edhe i sjellim këtu, do me thënë vinë, sepse kemi edhe aktivitetin që e quajmë Prishtina Randevus, që ndërlidhet direkt me distributorët dhe shitësit e filmave. Kështu që për neve na ofrohen çdo vit, si çdo festival tjetër ndërkombëtar, nga distributorët, katalogu i filmave më të mirë që i kanë ata, dhe na ofrohet, do me thënë, sigurisht ajo ka kosto, do me thënë, filmat e ndryshëm, bashkësisht se çfarë titull janë, kanë kostot e veta, por na ofrohen që ti shikojmë, ti vlerësojmë dhe të vendosim se çfarë do të fusim programin tonë. Përveç kësaj, ne gjatë vitit, kur vizitojmë festivalet ndryshme, shofim filma edhe andej, do me thënë, e bëjmë një përzgjedhje se të atyre filmave që ne kemi dëshirë të kemi, pastaj edhe kemi një aplikim shumë të madhë të filmave, që ofshin dokumentar, metrazhit mesëm, tani e kemi hapë dhe programin e filmave studentor, kemi pas një fluks shumë të madhë të filmave, pastaj janë filmat evropian, balkanike, kështu me radhë. Kur është fjallat e filmat e Balkanit, për shembul, ne kemi marveshje me gjitha qendrat kinematografike të regionit, të cilët po ashtu na ofrojnë titujt më të rinë që i kanë, në njërë që t'i shofim, të vendosim, se qka duham të fusim në programin tonë balkanike, kështu me radhë. Në qëfar kriterë është në diqni për përzjedhjen e tyra? Keni kriterë strikte në përzjedhjen e tyra? Po, filmat duhet t'jenë maksimalisht 2 vjetë, nuk mund t'jenë më të vjetër, bile në vitet e fundit i kemi marrë vetëm 1 vit ka mund bëjnë qarkullimin festivale, sigurisht sa më i ri, sa më pak të që t'jetë shfaqur për ne është më i rëndësishëm, si që të se kam fillim premierat regionale apo botërore janë shumë të rëndësishme për ne. Pastaj janë regullat e ndryshme si të festivaleve ndërkombëtare që ndiqen, do me thonë, edhe nga Federata e Asociacionit të Producentëve, FIAP, po ato regula i ndjekim edhe ne, dhe sigurisht ekzistojnë edhe regula për ne si festival, se si duhet të përkujdesemi për kopjet e filmave, se si duhet i trajtojmë ato,
i kemi rregullat shumë strikte ndaj kundër piraterisë. Nuk kemi për t'i parë, dhe me thënë ato filmat e këto faqet online që janë me 3 miliard reklama para se të fillojë të shfaqet filmi. Po, jo pa tjetër, edhe ne i kemi gjithmonë jepet mesazhi para shfaqjes filmit që pirateria dënohet me ligjë, pastaj kemi vullnetarët brenda salës, të cilët gjithkohës shikojnë se mos mund të ketë ndonjë gjirim apo diçka. Kështu që këto janë rregulla që ne i ndjekim, sepse për ne është shumë e rëndësi që t'i bëjmë gjithë hapat si që duhet dhe mos të kemi asnjë njohu, dhe këto e kemi bërë prej vitit parë, do me thënë, jemi kujdes që gjithë që t'jetë me rregulla si që ka se cili festival ndërkomtar. Dhe ka një kohë shumë gjatë që jemi në kontakt që festivalit akreditohet edhe ndërkombëtarisht, do me thënë është kjo në fakt ishte pytja ime radhës, si jeni në fushën ndërkombëtare? Në fushën ndërkombëtare kemi gëzojmë një prestiq shumë të madhë dhe njohje nga festivalit e ndryshme, për shembul gjdo vit ku shkojmë Berlinale, ne i takojmë me numrin 2 dhe 3 Berlinale, sigurisht që numrin 1 nuk e kapim dot, por numri 2 dhe 3 është shumë i rëndësishëm. Me Sarajevën kemi bashkëpunim shumë të mirë, me festivalin e Transilvanisë kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, pastaj Karlovi Varit, shumë festivale, do me thonë, qoftë evropiane, qoftë regionit, i kemi partner, i prezentojmë shpesh këtu, për shembull këtë vit ishte prezentimi i festivalit Kanës, kishim mysafiren nga Kana e cila erdi dhe bëri prezentimin për filmbërësit tonë, se qka ofron Kana, qka mund të presësh nëse do të që të kesh filmin në Kanë, cilat janë kërkesat e tyra e kështu me radhë. Kishim prezentimin edhe të festivalit Torontos, ishte programeria e Torontos dhe këshiltarja e tyre, e cila e prezentoj festivalin me gjitha kërkesat, se qëfar promovohet, qëfar loj filma kërkohen e kështu me radhë. Mirë, po përveç kësaj, është një rrugë e gjitho festivali që duhet të, do me thonë, nëse arrin të akreditohet, atëre nivelli i ti ngritet edhe më lartë. Dhe kjo nuk ndodhë në vitin e parë, nuk ndodhë asë në vitin e dytë, por ndodhë pas disa vitesh. Sigurisht, se të duhet testuar dhe provuar. Ashtu është. Ne rrugën për akreditim e kemi njësë shumë herët, do me thonë, që është në edicionin e dytë festivalit, unë kam bërë kontaktet e para e kështu, dhe na kam për cjellë gjithkohës. Këtë vit kishim edhe përfaqësuese në vetë akreditimit të festivalive, ishte këtu dhe shikoj çdo gjë se çfarë ndodhte në festival. Ishte një monitoruese, kishte takimet ndryshme dhe tani presim të kemi ndonjë lajm, do me thënë që se si ka qenë feedbacku edhe kështu. Po, ajo është më shumë, do me thënë se sa i ndjekim në regullat, për shembul, që t'jap një shembul shtu më konkret. Në vitin 2009, kur filluam ne, pa i përmend me emna, shumë festivale që ekzistonin këtu, apo pak festivale që ekzistonin Kosovë, kishin shumë mangësi, sa i përket si projekcionit filmave, si përkthimit filmave, subtitling, kopjet se si trajtoheshin, nuk kishte në atë ko asë një festival që jepte filmat me shirit filmik, apo diçka t'ilë. Ne e filluam vitin 2009 dhe ne e filluam projekcionin e filmave me shirit filmik. Dhe kjo automatikisht i bëri që festivalet tjera të mendonin në qëfar nivelli e kemi filluar. Ne e ngritëm shumë lartë stekën për vete dhe ajo stek nuk u olë kur shqyqyr, por ne na bëri kostot mdhaja sepse ti gjdo vit duhet të angrisësh. Ose të ambash në atë nivel, por nuk mund shkosh më poshtë. Nuk mund shkosh më poshtë. Dhe pasta ishim, sigurisht edhe festivali vazhdoj në momentin që u paracitën kopjet digitale, apo DCP-t, ne e vazhduam me të njëjtën, ashtu kur u prezentuan Kanë, Berlin, në gjitha festivalet tjera, dhe ne e përqafuam po të njëjtën gjë, kështu që si festivali kemi plëcu gjitha regullat, nuk mund të ankohet askush për kriteret që i kemi, po. Vjosa, qëfar e bën një festival të filmit të mirë, letë themi këshu, të dëshëruar, të ndjekur, gjithka?
Përveç këtyre që vetë sapo i the. Jo, ato po, këto sigurisht janë shumë pjesë tepër nga ana teknike, profesionale kështu. Një pyetje shumë e mirë, sepse në fakt kjo ka disa përgjigje. Varësisht prej asaj se këndvështrimit. Po, ku bëton një festival tjetë, ajo mund të bëjë dhe atraktiv, do me thëmë, festivalin që tjetë tërhecë për si për publikun, si për mysafirët e huaj e kështu me radhë. Nëse flasim për festivalet mëdhaja, Kana, Berlini e gjitha këto, në rend parë janë filmat, sigurisht janë mysafirët që shkojnë, është atraksioni që t'i shë e gjitha. Po në festivalet që janë, do me thëmë, më të vogla, më të reja, që janë ende në rritje e sipër, si që është konkretisht festivali ynë, ne me vite po e dëgjojmë një gjë, që mysafirë që vinë të ne, ndjen shumë të privilegjuar, sepse ata këtu kanë mundësi që të takohen me çdo kë dhe të flasin mes vete, do me thënë, më spari vjen të networku ndërkombëtar. Nëse ata duan të takojnë një person që frekuenton festivalet e ndryshme ndërkombëtare, atje është shumë më e vështirë që takohen edhe për shkak të sigurisë, për shkak të largësisë, për shkak të shumë gjërave. Jo, është shumë për shkak të angazhimit tyre, sepse në një festival të Kanës e Berlinit ti je duke vrapu gjithkohës, se do të mbarosh gjitha takimet dhe atje ke gjithë botën. Këtu ti fokusohesh te mysafir që i ke, është më i mbledhur, ti ke mundësi të përfundosh shumë takime, shumë biseda këtu. Pastaj është gjetja e talenteve të reja. Takohen me regjisorë të ri, me filmbërës të ri, të cilët nuk kanë mundësi të shkojnë festivale tjera. Dhe shumë prej festivaleve të ndryshme, apo programerve, apo distributorve, gjithmonë janë në kërkim të talenteve të reja, qoftë për projekte filmike, qoftë për filmbërës, që mund nesër t'jenë dikun tjetër, do më dhënë të arrinë zikësu, se kështu. Kështu që në atë aspekt, ata të ne e shojnë një miqësi shumë të madhe edhe një mundësi që të tjenë me një vend edhe të kalojnë kohë me personalitetet ndryshme të cilët ata nuk i takojnë në vendet tjera. Do mundën të i shojnë vendet tjera. Përmendë edhe workshopet. Po, workshopet që organizohen festival, tani, kjo ishte pra audiencën për mysafirët e huaj, pse ata tërhiqen të vinë këtu. Kemi edhe mysafirët pastaj emra që janë, që kemi arrit të sillim këtu për shemu Oscar winners e kështu. Ne nuk asë një herë dhe kemi si politik të festivalit që nuk pagojmë fi, nuk japim honorar për mysafirët që vinë në festival. Kjo ndodhë në shumë festivale, për shembu që të marrë është ti një emër, e themi, ku di unë, Jude Law, apo, Vanessa nuk kërkon pagesë anyway, ajo dhe ta refuzonte me gjithë fuqin në gjithë festival, sepse nuk është e tilë. Por ka dhe personalitete apo aktor më të ri që kanë fitë ndryshme, apo dhe aktor më në mosh, dhe ne si festival nuk e pagojmë atë. Ne konsiderojmë që një mysafir duhet të vinë Kosovë nëse ka dëshirë të vizitoj edhe Kosovën, të jetë pak natyrë eksploruse, dhe të shofë se qka kemi ne, qka ofrojmë ne. Dhe për këtë kemi pas fatin, për shembu, kër folja për disa mysafirë të tjerë, për shembu, kemi pas fatin që të kemi Stephen Frears, të cilin unë i kam shkru në e-mailin e ti personal, e gjeta për mes lidhjeve të mija, i kam shkru e-mail, dhe a i mbas dy ditësh më ka këthy e-mail dhe më ka thënë, unë jam e interesuar të vi, mund të vi për këto tre ditë, këto janë datat e mija, kjo është e-mail i asistentes time, të lutem me rruvesh me të për gjitha. Dhe a i person ka arë dhe është knaq, ka ndaj tre ditë, ka qenë shumë i thjesht, do me thënë, por a i kishte interesim, a i kishte interesim thjesht të shifte festivalin, të anjit e festivalin, të anjit e Kosovën, dhe për ne, këta janë njerës të vlefshën, do me thënë që tërhiqen nga një e-mail që ti e dërgon, nga një përshkrim, që ti ja spjegon misionin tëndë të festivalit, vizionin e kështu me radhë. Kështu që kjo është mënyra se si tërhiqim ata. Ndërko për industrinë tonë të filmit, për filmbërësit tanë,
sigurisht festivali është shumë atraktiv sepse ofron shumë. Ofron hapësirë, ofron trajnim, ofron kontakte pa fund, ofron lidhje të ndryshme. Ne kemi shumë raste konkrete të filmave që kanë gjetë ose koproducentin ose distributorin mund festivalin tonë. Për filmbërësit tanë, sigurisht tërheqja është se ofrojmë trajnime, trajnime të ndryshme, sillim ekspert të nivelit shumë të lartë dhe kanë mundësi që të gjejnë gjitha ato se çka i kërkohet, çka kërkon një projekt filmik i tyre, qoftë për shembull zhvillimin e skenarit tyre, ne sillim ekspert skenari me cilët si në rastin e Lucindës për shembull. Po, këtu në fakt Lucinda ishte me takime tjera, ne kishim edhe një eksperte, Claire Downs, e cila është eksperte e European Audiovisual Entrepreneurs, është ky networku më i madh evropian i ekspertëve dhe producentëve si dhe filmbërësve evropian. Pastaj ajo ishte këtu, mbajti trajnim dytitor për zhvillim skripte. Kishte edhe projekte nga Kosova, por edhe nga Maqedonia, Bulgaria, Turqia, kështu me radhë. Pastaj kemi projektin, workshopin e Best Pitch-it, prezentimin e projekteve, ku bëjmë një juri ndërkombëtare, po prezentohen projektet filmike para juris ndërkombëtare, dhe pastaj bëhet vlerësimi dhe ata marrin çmime aty. Pastaj ata i nënshtrohen një trajnimi me një eksperte fantastike që ne e sjellim që 3 vite tani, është eksperte që i këshillon për financim të filmit, ku mund gjejnë financimin, dhe cilat janë mundësit e bashkëprodhimit duke u bazu projektin e tyre. Sepse unë mund të jem producente e re, të mendoj që filmi im bashkëprodhon shumë mirë me Maqedoninë, Sloveninë dhe Kroacinë, themi. Po, unë nuk e kam idenë se pse mund të jenë këto shtete, apo pse mund mos jenë këto shtete. Kjo është një udhëzuese. Linda Bith është një eksperte apo tutore, themi, e cila ka një përvojë shumë të madhe në koprodukcion, në bashkëprodhim, dhe ajo në bazë skenarit ditë që t'i këshilloj saktësisht se ku mund të kërkojnë financim dhe ku janë më reale mundësitë që të bashkëfinancohet, apo edhe nëse projekti nuk ka nevojë për ndonjë financim të madh, të japë këshillë që se mos, si mund të realizohet. Mos të bëj gjithat rrugë, të bëj bashkëprodhimin, se dhe ajo ka problem në dokumentacioni e gjitha këto, kështu që të realizoj filmin në mënyrë tjetër. Kështu që këto janë beneficione që i marim filmbërësit tonë, e mos të themi pastaj edhe networking e gjitha këto. E, çka ka fitu Prishtina prej festivalit? E, unë me tani këtu... Këndvështrimit? Po, këndvështrimin tim. Pa modesti. Pikë së pari, unë mendoj se Prishtina International Film Festival i jep një pamje tjetër qytetit, do me thonë qytetin, e ndron dinamikën e qytetit në javën që ndonë. Këtë nuk po e them për vete, po e them se kemi marë shumë lavdata, shumë komente nga qoftë nga audienca që kanë qenë aty, qoftë nga ata që kanë ardhur për aktivitete tjera gjatë javës, qoftë edhe nga vetëm kalimtarët e ndryshëm që çdo mbrëmje janë dalë aty që ta shijojnë, të fotografohen, domethënë që të bëjnë check-in, të bëjnë pastime. I është duk bukur që po ndodh festivali aty. Ajo tjetër çfarë jep Prishtinës, festivali i sjell një sjell të mira ekonomike, sigurisht se ne sjellim shumë mysafir që rrinë për hotele, ushqehen në për restorante, vizitojnë vendet të ndryshme, shpenzojnë këtu, hanë, pinë, bëjnë parti e gjitha këto. Përveç kësaj, kemi një fluks të madhe dhe të shumë publiku nga qytetet tjera që vinë këtu, që të shofim filma, film dashësit. Pastaj festivali organizon edhe ekskurzione, bëjmë vizita jashtë Prishtinës, dy ekskurzione i kishim këtë vit, dhe çdo vit i bëjmë nga dy ekskurzione, këtë vit... Në destinacionet e ndryshme? Po, vizitojmë vendet ndryshme jashtë Prishtinës. Por, këtë vit, në njërë më specifike,
ne u koncentruam shumë që ta promovojmë jo Prishtinën, por gjithë Kosovën, si një lokacion i mundshëm për produksionet e huaja filmike që të vinë dhe të bëjnë filma këtu. Tani, në qarë kuptimi këta? Në afat të gjatë, kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Po i marë si shembuj. Në Serbi, në Kroaci, në Malzi, dhe në vende tjera në Evropë mos flasë, po vetëm këtu në regionin tonë, ndodhin shumë projekte filmike të huaja që vinë dhe realizohen në këto shtete. Kemi rastin për shembull në Kroaci që është gjiruar Game of Thrones, është gjiruar seriali. Në shfrytëzohet ambienti. Po, po, do të thonë vinë natyra. E realizojnë në atë vend, transformohet pastaj qoftë për shembull në Serbi, më konkretisht është përdor shtëpia e parlamentit apo kuvendi i Serbisë si lokacion për gjiru filma. Përdoren lokacionet ndryshme jashtë apo të brendshme dhe kjo i sjell një levërdi ekonomike shtetit, një levërdi jashtëzakonisht madhe, po përveç asaj krijon edhe vendet punës. Sigurisht. Çka kemi bërë ne këtë vit është një shtytje që i kemi dhënë qoftë Ministrisë Industrisë, por edhe Ministrisë Kulturës që të punojnë së bashku dhe të bëjnë lehtësimin e taksave, të cilën veç e kanë bërë këto shtete për cilat po flasë, dhe të mundësohet tipet mundësia projekteve të ndryshme filmike të huaja që të shojnë levërdin se mund të vinë Kosovë. Ne i kemi para prikësaj duke e caktu dy ekskurzione me cilat ne kemi të regu lokacionet. Të mundshme. E mundshme. Do me thonë, kemi që ekipet e ndryshme të mysafirve tanë, kanë kalu dy ditë të tëra në për vendet të ndryshme të Kosovës, duke vizitu natyre. Cilat i keni identifikuar dhe për shumë? Këtë punë e kemi bënë bashkëpunim me Swiss Contact, e kishin partner, ata janë promovues të turizmit në Kosovë. Kishin bërë incizimin e shumë vendeve në Kosovë, dhe ne i shfrytëzuam që t'jenë edhe në panel, u bën një panel, ku ishin pjesëmarrës drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës, producent, përfaqësues të ekipeve tona filmike dhe përfaqësues të Swiss Contactit, bëm prezentimin e gjirimeve të lokacioneve në gjithë Kosovën, do të thonë lokacionet ndryshme në për Kosovë, por edhe i quam atje, që të shihnin, që ta shihnin me sytë vet. Po, me sytë vet. Dhe vizituan disa vende turistike, disa ishin, do të thonë i quam në Gjeravic, në Rugov, në për male, maje shumë të larta, që shihnin natyrën, sepse kjo është ajo e rëndësishme që ata mund të shohin se si mund të transformohet kjo në një pamje të filmit. Do të thonë ne kishim edhe producent huaj mjaft, të cilët shkuan dhe vizituan këto vende. Pastaj normalisht edhe promovuam edhe ushqimin, kishin shkuan në për restorante të ndryshme tradicionale, ofruam këtu në vendet ndryshme, ju të regume dhe si bënë flijat, një kishim ato gratë që bënë flijat, që të shofim... Pas ke marim qafë, të gjithë janë të shtuar në peshë. Jo, ishte ma shumë atraktive ajo, se sa që kishim kështu, se kishin mund të shionin që atë donin. Dhe në sloganin Kosovo ready to roll, apo Kosova e gatshme për gjirime, ne e promovuam shumë fuqishëm Kosovën që tjetë e gatshme për produksionet e huaja. Si lokacion. Ky është hapi i parë, që ne mund të bëjmë si festival dhe ofruam. Tani është hapi i dytë që duhet bashkë të gjithë ne si film bërës, shkojmë të këto ministri dhe të nxisim që të bëjnë lehtësimin e taksave, mënyrë që të tërheqim këta producent që të vinë dhe të bëjnë filma këtu. Dhe unë prandaj thash në fillim, në afat gjatë, kjo është një iniciativë shumë e mirë, sepse krijon vende të reja të punës, angazhon të rinë që fatkesish shumë shpesh i gjejmë në për kafe. Ose që do me dëshiren që të rëhikin nga Kosova. Po. Me gjithë të tjetër... Mund të shfrytëzojmë edhe emisionin, do me thënë që të bëjmë një thirrje institucioneve, ta kemë parasysh këtë fakt. Gjithsesi. Kjo është më e rëndësishmja që mediat në rinë mbrapa që k
këto gjëra që po i bëjmë ne, të kemi mundësi edhe t'i themi dhe bëjmë një multiplier effect, do me thënë saj përket shtyrjes për para të informacionit. Një gjë tjetër që e kemi bërë për pashtu për komunitetin, viti dytë si vjetë, është Kosovo Rising Stars. I kemi promovuar vitin e kaluar një numër të aktorve, dikur 7 aktorë që të si potenciali ri që mund të angazhohen në filmat të ndryshëm qoftë brenda, qoftë jashtë vendit. Dhe e vazhduam këtë iniciativ duke promovu 10 aktorë këtë vit. I bëm edhe një broshur dhe ne si festival do të mundohemi që gjejmë edhe agentët e ndryshëm, agjensit e ndryshme të castingut, njërë që ti promovojmë këta jashtë vendit që të kenë mundësi të angazhohen në projekte të ndryshme filmike, por edhe pse jo në projekte që mund të vinë këtu, lokale, që ti angazhohen pastaj, po. Dhe me dhe, ju mereni me aktorët e rinj, fjala vjen që kanë vazhduar studimet për aktrim, apo edhe me elemente që ju i shihni si të arsyshëm? Në fakt, aktorët që ne i promovojmë, do me thënë që i kemi fut në Kosovo Rising Stars, janë shumica profesionist jo të nivelit studentor, që kanë një show reel, që mund të atregojnë s'paku një punë. Do me thënë, kanë një katalog një pun, tashmë po, të vetëm. E kanë një katalog që mund tjeti vogël apo i madhë, por kanë diçka mbas vetës. Për shembull, vitin e kaluar, ne i kishim edhe këta dy protagonistët kryesor të filmit Shok. Edhe pse ata nuk janë të moshës. Do nuk janë të moshës, por e ndinim shumë të rëndësishme që ti promovonim edhe ata, edhe pse ata veç kanë një promovim, kanë arrit një shkallë të promovimit me vetë filmin, por ne donim që të ishin edhe pjesë Kosovo Rising Stars. Dhe vim të çmimi më i mirë? Po, te nata e ndarjes çmimeve kishte shumë emocion, në fakt, sepse ndodhen disa gjëra. Me 10 vjetorin, ne menduam që duhet bënim edhe një gjë më shumë, do me thënë, vitin e kalum filluam me Kosovë Rising Stars. Vazhdoni e rrisni stekën. Po. I hapni punë më shumë vetes. Vetes, ashtu është. Vitin e kaluar e filluam Kosovë Rising Star, pasaj, vitin e kaluar dham edhe një çmim tjetër, që ishte çmimi për film bërësin apo aktorin, aktoren, i cili apo e cila ka arritur të promovoj më shumë t'i Kosovën ndërkombëtarisht. Vitin e kaluar e mori Adriana Matoshi, me gjithë, do me thënë, qëllimi ishte që këto hyjnesha që japim ne, që i kemi shumë vlefshme, mos shkonin gjitha jashtë, po të mbetet çdo vit nga një mrenda. Dhe këtë vit i zgjodhëm Gen Salihun edhe Albanukën të filmit Martesa, që ata të shpërblehen për me atë çmim. Mirë, por nuk u ndalëm aty, sepse gjithve na brenë, sigurisht kur i shohim aktorët e tonë të shuar që janë më në moshë, që mund të mos përmendën shumë, mos jenë shumë aktual, mos jenë shumë aktiv, dhe i dim me admirim, i shohim në ndonjë skenë të filmave tyre kur kanë luajtur në kohë që kanë luajtur. Kështu që ishte një ide që në 10 vjetorin të fillojmë edhe me promovimin, por falënderimin për karrierën, të japim diçka po edhe atyre për karrierën që kanë pasur dhe për inspirimin që i kanë dhënë aktorëve të rinj. Bëm një përzgjedhje të 5 aktorëve dhe u ndam nga një çmim, i befasuam totalisht sepse nuk e prisnim. Ju bëm edhe një përmbledhje të filmave të tyre të vjetër bashkë me disa fotografi të tyre, kështu që ata u shokuan komplet, sepse nuk e kishin prit. I ftuam që të marrin çmimin, por nuk e dinin që do të shfaqnin filmat e tyre. Kështu që u kriju një atmosferë mjaft emocionuese, por edhe për ta ishte një moment shumë i lumtur një farë mënyre, sepse unë ndjen të nderuar dhe ne unë ndjem shumë fish më të nderuar që ata ndiheshin në atë mënyrë dhe ne kishim ideja jonë ndezi një farë mënyre. Pas asaj, kishim Vanessa Redgrave në skenë që dha edhe çmimin kryesor, ishte çmimi filmi më i mirë balkanik, se kjo është çmimi kryesor që i japim, u dha për
filmin e Bosnës me shkujt nuk qajnë dhe mbas asaj ajo na bëri një befasi në fakt që neve na shokoi si mu si fatosin na zuri totalisht pa pregatitur dhe s'di se kollaj ti mendon që vetëm ju mund të bëni surprizë. Ajo e kishte marrë një hynesh dhe do me thonë një hynesh të cilën na e dhuroj neve tha sepse kjo hynesh në bas 10 vitësh ju takon tani juve sepse keni arritur që ta sillni festivalin deri këtu i di vështirësitë që i keni pas duke dhe, qënë që në hapat e parë sigurisht që i ka njohur çdo hap të uen po dhe duke marrë parasysh që ishte në vitin e parë vjen mbas 10 vitësh dhe normalisht që ne ishim totalisht sinqert më të kur vinte fjala për vështirësitë që mund t'i ketë festivali, kështu që na e dha hyneshën si në shenjë falënderimi që ne kemi arrit ta sjellim festivalin deri aty me kushtin që ti premtonin që do ky rrugtim do të vazhdonte. Normalisht që i premtuam, ishte emocionale, na shokojnë ala pa tekst, nuk dinim edhe se që si fjallin me mbajt, po e përmbledhëm disi. Kështu që mendoj se kjo ceremoni e ndarjes çmimeve për mua ishte ceremonia më e mirë që e kemi pas deri tani. Kështu thua çdo vit. Po, ashtu është. Por kjo është i vjetit, tani do të shohim se çfarë do dalë mbas. Faktikisht më emocionove dhe mua, dhe mua mle pa tekst, të ndoqa me shumë vëmendje. Dhe të lësh pa tekst vjosa brerishëm, vërtet është e vështirë, dhe aq më tepër lira që vali. Të falenderoj shumë që ishe, që i ndave këto emocione me ne. Shpresoj që sinqerisht të vazhdosh rrugën që ke nisur, të kesh gjithmonë edicione më të mira e më të mira e më të mira, dhe rritës tekën. Kosova e meriton, Prishtina e meriton. Dhe shpresoj që vitin e ardhshëm sërish ti jesh në studio dhe të më tregosh risitë që do sjellësh. Gjithsesi, unë të falenderoj shumë për përkrahjen që na jepni, për mundësitë që na jepni që të tregojmë se çfarë po bëjmë. Kam detyrim moral ndaj të gjithë ardhshësve të Kosovës. Shumë faleminderit. Të nderuar televizionistë, unë falenderoj që ishit me ne dhe ju lutem takimin javën e ardhshme sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, sin toksor dhe në satelitor. Bashkëmiropafshim.